Cileta Zajmina dhe Sofund Mjenikoci kanë treguar se gëzojnë një marrëdhënie shumë të shëndetshme me fëmijët e partnerëve të tyre në lidhjet e mëparshme. Sofundmi Eni është faqur me djalin e Gencit, Gjinin, me një video të shkurtër në Instagram. Ajo e ka uruar atë për 18 vjetorin e lindjes. Gëzuar ditëlindjen për djalin më të mirë që ka familja për Vlukaj, ka shkruar këngëtarja krahas postimin në Insta Story. Nga ditëkimi dhe video duket se Eni dhe Gjini kanë një marrëdhënie shumë historike me njëri tjetrin. Genci, 15 vite më i madh se Eni, ka qenë martuar më parë, martesë nga e cila ka edhe një djalë adoleshent Gjinin. Donse është përpjekur ta mbajë larg vëmendjes mediatike, Genci era herës ka publikuar foto me të birin, por nisur nga divorci më parëshëm i këngëtarit, nëpër media është përfolur edhe se prindërit e Nikocit nuk kanë qenë dakord për lidhjen e tyre. Tash e themet të cilat çifti hodhi poshtë me Xing Mermalin. Për Vlukaj atëherë theksoi se ka një raport shumë të mirë me prindërit e partneres. Genci dhe Eni janë prindër të një vajze. Mirëse erdhe Adea për Vlukaj, jam e bekuar që sot mora emrin më të shenjtë, emrin nën. Adea ime, të dua më shumë se çdo gjë në këtë botë. Faleminderit që më zbukurove jetën, shkruante Eni. Sot në mëngjes në orën 9:09, Eni solli një vajzë në jetën tonë, një hënë plot dritë, që do duam po ajsa të marrin frymë. Festë madhe të gëzim në shtëpinë tonë, i dham një emër në shqip, Adea, që për ne janë katër shkronja floriri. Ndihemi lumtur dhe plot jetë, shkruante Genci.